Zonja e zotrin, ky është ditari orës 19 këtu na A2 CNN kundër zhvillimet kryesore do të ndiqni. Lulzim Basha refuzon të ulet në bisedime me Edi Ramën me gjithë gatishmërinë që tregoi kreu i qeverisë. Kryedemokrati kërkoi zbatimin e planit propozuar për daljen nga kriza, për ndryshe Rama të hap krahun, tha ai. Nuk vonoi ironia e kryeministrit Rama, një karrocë me kal nuk mund t'i thot trenit hap krahun, u shpreh kreu i qeverisë duke mos pranuar kushte nga opozita për reformën zgjedhore. Holanda zyrtarisht është skeptike për çeljen e negociatave për Shqipërinë. Sipas kryeministrit Mark Rutte, mungesa e progresit vendit tonë është një faktor shumë shqetësues. Mirëmbrëma, unë jam Arlin Disa, ndër të tjera në Ditari në orës 19 do të kemi lidhje të drejtë për drejta dhe biseda me kolegët tanë për temat kryesore të aktualitetit. Do të kemi lidhje të drejtë për drejta me Marcela Karapançon, Armand Bajramin dhe aktualitetin nga sporti me Erald Kodeli. Vonohet më tej procesi për zgjedhjes prokurorit të ri të përgjithshëm. Një nga kandidatët, Lulzim Alusha, ja ankimoi vendimin e KLP-s për ta skualifikuar nga gara. Kandidatja për kryeministre e Kosovës, Vjosa Osmani, jep intervistë për A2 CNN. Çështja e kufijve dhe lufta kundër korrupsionit janë kali e saj betejës përballë të vjetërve në politikën kosovare. Dhuna në derbin e futbollit Tirana Partizani solli vendime të paprecedenta nga Komisioni i Disiplinës. 8 tifozë të Tiranës janë ndaluar përjetë që të hyjnë në stadiumet shqiptare. Kryetari demokrat Lulzim Basha tha se propozimet e opozitës për reformën zgjedhore janë dorëzuar mazhorancës, ndaj nuk ka vend për diskutime. Basha e konsultoi qëndrimin në një takim me aleatët me të cilët bisedoi për gati 60 minuta. Gatishmëria e Edi Ramës për të ulur edhe në Partinë Demokratike për të diskutuar reformën zgjedhore nuk e bind kryedemokratin Lulzim Basha. Ai rezervoi një përgjigje telegrafike për kryeministrin, duke kujtuar se duhet të pranojë kushtet e opozitës për reformën ose në të kundërt, t'ia lërë këtë proces në dorë opozitarëve. Nuk është një çështje për Bashën, nuk është një çështje për Ramën. Shqipëria është në krizë, vendi është në krizë. Ne kemi një plan për ta nxjerrë vendin nga kriza, ne kemi një plan, një propozim për reformën zgjedhore. Ja kemi dorëzuar këtë plan Edi Ramës dhe përfaqësuesve të tij, ta marrë, ta zbatojë. Nëse nuk e zbaton dot, hapi krahun se jemi të gatshëm ta zbatojmë ne. Lideri i opozitës e konsultoi qëndrimin në një takim me aleatët, me të cilët bisedoi për gati 60 minuta. Në të njëjtën linjë, kryetari i LSI-s, kryemadhi dhe ai i Partisë Republikane me Diu bën përgjegjës së Ramën për bllokim të dialogut. Po shumë i molet vije Keselia Partisë Demokratike, por ai në emër të Partisë Demokratike dhe të gjithë opozitës ka 5 kushtet, që ja kemi dhënë të kthej përgjigje një herë për to, pastaj hajtë se flasim, thuj, takohemi se ka problemi me taku me zotin Rama. Ofertën për çështjet dhe problemet që ka Shqipëria për bërë pjesë e BE-s e ka parashtruar qartësisht Bundestagu dhe vendet e tjera të Bashkimit Evropian, ka nevojë vetëm për të marrë përgjegjësi dhe përgjegjës kryesor në këtë situatë padyshim që është zoti Rama. Në takimin e Bashës me aleatët ishte edhe analisti amerikan për të drejtat e njerëzit, David Phillips. Kryetari i Partisë Demokratike u takua edhe me përfaqësues të CSU-s gjermane. Edi Rama ndërkohë nuk e la pa përgjigje kërkesën ultimative të Lulzim Bashës për zgjidhjen e krizës. Përmes një krahasimi ironizues mbi diferencat mes opozitës dhe mazhorancës, Rama la të kuptohet se zgjidhja e krizës nuk mund të vijë nga presioni i Bashës. Kërkesës ultimative të Lulzim Bashës për të pranuar platformën e opozitës ose për të hapur krahun, Edi Rama ju përgjigj me ironi. Në krahasimin që i bëri palëve politike, opozita i ngjan me një karrocë, ndërsa mazhoranca që drejton me një tren. Është njësoj tani si një karrocë me kal, ti thot një treni hap krahun. A2 CNN pyeti numër 1 të qeverisë për fatin e varur të Shqipërisë në duart e skeptikëve europian. Vetë në Gjermani për të kërkuar një po për negociatat, po me Parisin edhe Amsterdamin zyrtar, çfarë po bëhet? Faleminderit. Nuk varet nga ne. Përderisa ne kemi kaluar dhe Bundestagun gjerman, do të thotë që s'ka më asgjë që lidhet me ne.
Tani, reformën e Bashkimit Evropian që ka presidenti i Francës nuk e ndikon as gjykata kushtetuese në Shqipëri, as reforma zgjedhore në Shqipëri. Pavarësisht se mund t'i duket e padrejtë një jo e Macron pas 2 javësh, Rama mundohet ta mirëkuptojë. Ka të drejtën që të mendoj dhe të shohë ndryshe në raportin me Bashkimin Evropian, dhe për sa kohë mendon dhe shef ndryshe, ka edhe të drejtën që të mos e ketë mendjen, me thënë drejtën tek ne pavarësisht. Me replikat në distancë këtë të mërkur, Rama dhe Basha duket se janë akoma më larg njëri tjetrit, ndërsa data për vendimin e negociatave është gjithmonë më afër. Ka Marcela Karapanço në lidhje të drejtë për të biseduar për më të fundit nga politika, zhvillimet më të fundit, pra në lidhje me zhvillimet e ditës së sotme nga krahu i opozitës, por kryesisht me ato të majorancës. Marcela, mirëmbrëma. Një përgjigje e prerë e kryeministrit Edi Rama që krahason opozitën me një karrocë që nuk mund të ndalë një tren, po çështja është se kryeministri Edi Rama një ditë më parë u shpreh gatshëm për diskutime me opozitën. Përse ky ndryshim i qëndrimit të krehut të majorancës? Më shumë se sa një ndryshim, Arlin, mund themi që vijon ping-pongu politik mes batutave dhe presioneve në distancë mes kryedemokratit Lulzim Basha dhe kryeministrit Edi Rama. Për gjatë gjithë këtyre kohëve, në fakt zoti Rama ka qenë i gatshëm që të ulet në një tryezë, madje jo më larg se sa dia, i ka deklaruar se është i gatshëm të shkojë edhe në selinë e Partisë Demokratike për të pasur një takim me zotin Basha, por duket se nuk do të jetë e lehtë ulja në një tryezë për sa kohë zoti Basha vendos kushte të cilat përbëjnë një zgjidhje sipas tij të 5 pikave për çështjen e reformës zgjedhore, duke i dhënë më tej një zgjidhje edhe ngërçit politik, por kushtet nuk pranohen nga kryeministri Edi Rama, i cili thotë se opozita është ajo e cila duhet të mos kërkojë që një tren t'i hapë krahun një karroce me kuaj, duke pasur vijimin e batutave në distancë Rama Basha. Ndërkohë, në përgjigjet e tij, Marcela, për një temë tjetër siç është ajo e çeljes negociatave, kreu i qeverisë u duke bindur se do t'i përmbush kushtet e vendosura nga Bundestagu gjerman. Paktën 2 të parat që do të shoqërohen me konferencën e parë për çeljen e negociatave. Në çfarë faze janë ngritja e gjykatës kushtetuese dhe sa janë shanset për kalimin e reformës zgjedhore? 17 dhe 18 tetori, Arlind, nuk do t'jetë faza finale ajo për të marrë një me shumë shpresë nga Shqipëria për qeverinë shqiptare, por edhe për gjithë shqiptarët, pasi procedura duhet të vijojë më tej, pasi do të jetë një tjetër mbledhje ajo ndërqeveritare që duhet të jetë të paktën me 6 muaj diferencë nga kjo e tetorit, duke llogaritur shkurtin apo marsin e vitit të ardhshëm, ku palët politike qeveria pra duhet të ulet në tryezë së bashku edhe me ministrat përfaqësues të vendeve të tjera të Bashkimit Evropian. Deri më atëherë duket se Shqipëria do të marrë kohën e vet për të përmbushur kërkesat dhe kushtet siç i ndan krye socialisti Edi Rama të lëna nga Bundestagu 2, që ju i përmendët, që lidhen me gjykatën kushtetuese, por edhe me pjesën tjetër të kushteve të vendosura nga Bundestagu, duket se për të parën, për gjykatën kushtetuese, rreth nëntorit pritet të ketë një përfundim, një vendim që mund të sjellë ngritjen apo sjelljen në funksion të kësaj gjykate, ndërkohë që nga ana tjetër kushtet e tjera, ato të cilat zoti Rama i quan si kërkesa, do të mund të plotësohen për gjatë kohës në vijim. Për sa i përket negociatave, pritet pra, sikurse e tham, që të ketë një vendim të datës 17 dhe 18 tetor, por mbeten ende disa vende skeptike. Ndërkohë, në konferencën për shtyp ku ti, Marcela, drejtove dhe pyetjet e tua ndaj kryeministrit, ai la evazive se sa do të arrit marrë një po nga Franca për çeljen e negociatave për shkak të qëndrimit të shtetit francez në lidhje me zgjerimin, por a ka pasur Franca kushte të qarta në lidhje me vendimin për çeljen e negociatave për Shqipërinë të shkuarën? Po patjetër që ka pasur, nëse këtë radhë kishim Bundestagun për gjykatën kushtetuese dhe organet e reja të drejtësisë, por edhe për reformën zgjedhore, më herët Franca ka pasur kërkesa për luftën kundër korrupsionit, ka pasur të tjera kërkesa që lidhen edhe me azil kërkimin, që të ulet numri i shqiptarëve të cilët kërkojnë azil politik në Francë. Dhe pikërisht këto kërkesa duket se janë reflektuar nga ana e qeverisë shqiptare, të paktën organet kompetente thonë se ka një ulje të
numrit të azil kërkuesve, por do të shihet me shumë vëmendje se cili do të jetë vendimi që Franca do të marrë në diskutimin që do të bëjë në parlamentin e saj në ditët në vijim, përpara se të ulet së bashku me vendet e tjera të Bashkimit Evropian, njëherëzi edhe me Holandën, që jo pak është shprehur skeptike për sa i përket ecurisë së Shqipërisë për përmbushjen e kritereve, sidomos në luftën kundër krimit të organizuar dhe luftës ndaj narkotikëve. Marcela Karapançu, unë të falenderoj për këtë bisedë dhe detajet që përcolla. Holanda është skeptike për çeljen e negociatave me Shqipërinë. Kryeministri Mark Rutte, pas një takimi me kancelarin gjermane Angela Merkel, tha se është i shqetësuar nga mungesa e përparimit. Sipas tij, Shkupi ka bërë më shumë progres se Tirana. Sa i përket Shqipërisë dhe Maqedonisë së Veriut, ne jemi akoma të shqetësuar, së bashku me disa shtete të tjera, më pak për Maqedoninë e Veriut dhe më shumë për Shqipërinë. Ne po pyesim veten se sa progres ka bërë Shqipëria. Ne do ta adresojmë këtë çështje javët në vijim me partnerët tanë evropian, por ne jemi shumë të shqetësuar për mungesën e progresit. Maqedonia e Veriut ka bërë më shumë se Shqipëria, por diskutimet vazhdojnë. Partia Demokratike i kërkoi prokurorisë që të nisë hetimet në lidhje me pagesën e $80.000 për fotografinë e vitit 2012 me Edi Ramës, atëherë lideri i opozitës, dhe Barack Obamas, në atë kohë presidenti i Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Kërkesa e Partisë Demokratike i është dërguar prokurorisë pas vendimit të një gjykate në Shtetet e Bashkuara të Amerikës që dënoi me 4 muaj burg shtetasin amerikan William Argyros, i cili ka bërë këtë pagesë në shkelje të ligjeve amerikane. PD citon zërin e Amerikës që ka raportuar se avokati të dënuarit ka thënë gjatë procesit gjyqësor se klienti i tij ka vepruar në emër të një kandidati për postin e kryeministrit në Shqipëri që dëshironte një foto me presidentin Obama. Sipas zërit të Amerikës, avokati ka pohuar se ky kandidat ishte Edi Rama, sot kryeministri i Shqipërisë. Lulzim Alusha, kandidati i skualifikuar nga Këshilli i Lartë i Prokurorisë në garën për prokuror të përgjithshëm, është ankuar në apelin administrativ. Padia e tij kundër KLP-s ndërpret garën derisa të shprehet gjykata me vendim. Një padie depozituar në gjykatën administrative të apelit ka ndërprerë për të paktën 7 ditë procesin e zgjedhjes së prokurorit të përgjithshëm. Padia është bërë nga Lulzim Alushaj, kandidati i skualifikuar nga gara për kryeprokuror. Ai u përjashtua nga Këshilli i Lartë i Prokurorisë pasi nuk përmbushte kriterin ligjor të 15 viteve punë si jurist i spikatur. Sipas padisë së Alushajt, një kopje së cilës u sigurua nga A2CNN, juristi kërkon shfuqizimin e këtij vendimi të KLP. Regjistrimi i padisë ndërpret procesin e nisur për zgjedhjen e kryeprokurorit derisa apeli administrativ të shprehet me një vendim. Sipas ligjit, shkalla e dytë e administratives duhet të vendosë për pranimin apo mos pranimin e padisë brenda një afati 7 ditor. Nëse apeli do të rrëzojë padinë e Lulzim Alushajt, gara do të vijojë për 3 kandidatët e tjerë për kryeprokuror, Olsian Çela, Arta Marku dhe Fatjona Memçaj. Ata pritet i nënshtrohen verifikimit të thelluar, intervistimit, pikëzimit dhe renditjes. Në të kundërt, në rast se pranohet padia, emri Alushajt rifutet në garë dhe duhet i nënshtrohet të gjithë procesit. Emëruesi i përbashkët i çdo skenarit të mundshëm është fakti se dita e zgjedhjes së kryeprokurorit me mandat 7 vjeçar do të jetë më e vonë se të gjitha parashikimet. Do të mbetemi tek e njëjta temë nga Armand Bajrami, do të mësojmë më shumë në lidhje me çështjen e Lulzim Alushajt tashmë në gjykatë. Armand, mirëmbrëma, të përshëndes. Me cilat argumente kundërshton Lulzim Alushaj vendimin e KLP-s në apelin administrativ? Në fakt, Arlind, argumentet e përmendura në padin nga zoti Alusha janë krejtësisht ligjore. Ai pretendon është kapur më tepër me procedurën e ndjekur nga ana e Këshillit të Lartë të Prokurorisë, mbi procedurën e zhvilluar për lidhje me garën e drejtanishme, pra në fazën e drejtanishme për zgjedhjen e prokurorit përgjithshëm me një mandat kushtetues 7 vjeçar. Në padinë e depozituar në gjykatën e apelit administrativ, zoti Alushaj pretendon fakt se Këshilli i Lartë i Prokurorisë ka tejkaluar dhe ka shtyr datën kur pra ka shkelur ligjin teksa ka shtyr datën për verifikimin e kushteve ligjore nëse i plotësonin apo jo 4 kandidatët për
për prokuror të përgjithshëm. Por gjithsesi në fakt duhet e gjithë padia Arlind është arsyetimi ligjor i saj mbështetet të paktën në disa shkelje ligjore të pretenduara nga zoti Alushaj dhe i mbetet tashmë gjykatës së apelit që brenda një afati prej 7 ditësh, afat i parashikuar në fakt edhe në ligj për ankimet që bëhen nga kandidatët për prokuror të përgjithshëm, apeli administrativ duhet shprehet pra brenda një jave, brenda 7 ditësh, për të pranuar apo për të rrëzuar këtë paditë bërë nga Lulzim Allushaj. Mandi, po me gjithë këto zhvillime, a mund të kemi të paktën, duke i thënë dhe publikut, a mund të kemi një parashikim se kur do të kemi një krye prokuror të përgjithshëm, apo kjo është ende pa parashikueshme, duke parë dhe zhvillimet? Në fakt nuk mund të flasim për afate fikse, Arlind, se kur do të kenë shqiptarët një prokuror të përgjithshëm me mandat. Jo më kot edhe zoti Alushaj në padinë e depozituar pranë apelit administrativ pretendon të paktën sipas atij që data kur Këshilli i Lartë i Prokurorisë duhet të bënte verifikimin e kushteve ligjore të kandidatëve për prokuror të përgjithshëm ishte data 17 qershor 2019. Por në të vërtetë, në fakt, verifikimi i kushteve ligjore të tyre u bë vetëm 2 javë më parë në atë fazë, në atë mbledhje ku edhe u vendos skualifikimi i zotit Alushaj. Ajo që mund të themi me siguri është që kjo padije bërë në gjykatë e ngrin për të paktën 7 ditë gjithë procesin dhe mandej për të zhbllokuar procesi dhe vijimi i garës për zgjedhjen e prokurorit përgjithshëm mbasi të shprehet të gjykata administrative apelit. Por nga ana tjetër, në rast se apeli do të pranojë padinë e zotit Allushaj dhe pra do ta detyrojë edhe Këshillin e Lartë të Prokurorisë ta rifusë në garë zotin Allushaj, sërish kjo reflektohet me një shtyrje dhe me zgjatje të afatit deri në ditën kur do të caktohet prokurori i përgjithshëm, prej faktit se zoti Alushaj vjen nga jashtë sistemit të prokurorisë, pra ai është një jurist i spikatur, avokat, dhe për këtë shkak, ndryshe nga 3 kandidatët e tjerë, të cilët janë në garë për prokurorin e përgjithshëm, cilët janë të 3 prokurorë cilët kanë kaluar procesin e vetingut, zoti Allushaj do t'i bëhet një veting, nëse të mund të shprehemi, nga vetë Këshilli i Lartë i Prokurorisë, që ka nevojit më parë për vlerësimin e figurës, integritetit dhe pasurisë të tij, korespondenca të shumta me institucione të ndryshme në vend, çka patjetër do të përkthehej me një shtyrje në kohë deri në përfundim të garës për dërgimin e renditjes përfundimtare për zgjedhjen e prokurorit përgjithshëm. Armand Bajrami, unë falenderoj për këtë bisedë dhe informacionet që përcove. Këshilli i Lartë Gjyqësor prezantoi emrat e aplikantëve për vendin e lirë të krijuar në gjykatën e lartë pas shkarkimit të ish-kryetarit Xhezair Zaganjori. 4 nga kandidatët janë po ata që kanë shprehur interes dhe për 3 vendet e lira për gjyqtarët që do të vinë nga radhat e juristëve të spikatur. Janë shprehur me interes kandidimi 6 kandidatë. Hapësira ligjore që lejon të njëjtin person të konkurojnë në më shumë se një vend vakant të një institucioni gjyqësor është shfrytzuar edhe nga kandidatët për gjyqtar në gjykatën e lartë. Fakti doli në dritë pas publikimit nga Këshilli i Lartë Gjyqësor i listës së juristëve të spikatur që synojnë të zënë vendin e lënë bosh në gjykatën e lartë nga ish-kryetari Xhezair Zaganjori i shkarkuar nga vetingu. Rezulton se 4 nga aplikantët, Kestrin Katro, Jetmir Aragami, Ervin Pupe dhe Theodori Sollaku, kanë kandiduar më herët edhe për 3 vende në gjykatën e lartë, pozicione që u takojnë juristëve të spikatur. Ndërsa kandidatja Ariana Mallkuçi është tërhequr nga kandidimi, i vetmi emër i ri për Këshillin ka qenë Dariel Sina, aktualisht një prej komisionerëve publik. Në këtë situatë, KLG vlerësoi se derisa 4 të parët e kanë kaluar një herë fazën e verifikimit të plotësimit të kushteve ligjore, në filtr do të kalojë vetëm kandidati Sina. Por nëse KLG vret me një gur disa zogjë, pasi me verifikimin, pikëzimin e renditjen e kandidatëve të një liste ka kryer shumicën e punës edhe për tjetrën, mundësia që njëjti emër t'i propozohet presidentit për 2 vende mbetet e hapur. I njëjti problem ka vënë në vështirësi gjykatën kushtetuese, ku për shkak të vetëm 6 kandidaturave për 4 vakanca të shpallur nga 2 institucione të ndryshme, lind nevojën e koordinimit mes presidencës dhe parlamentit për të mos përzgjedhur të njëjtët emra. Santiago Malko i riu që u ekzekutua mbrëmjen e 27 gushtit në zonën e ish kinostudios dyshohet se ka qenë i përfshirë në plagosjen e 3 personave. Sipas policisë bëhet fjalë për një episod të ndodhur në vitin 2018 në një pikë bastesh sportive.
Santiago Malko, 26 vjeçari që u ekzekutua në kryeqytet, dyshohet se ka qenë i përfshirë në ngjarje kriminale, madje në një rast autori i plagosjes së 3 personave. Sipas policisë bëhet fjalë për këtë episod mbrëmjen e 27 qershorit të vitit 2018, ku mbetën të plagosur vëllezërit Rivelino e Eugene Mumajesi. Ngjarja ndodhi në një lokal që shërbente edhe si pikë bastesh, ku disa persona u përfshin në një sherr që më pas përfundoi në përdorimin e armëve. Kamerat fiksuan 2 persona jashtë lokalit që qëllojnë në drejtim të vëllezërve, por edhe ndaj një personi tjetër i cili gjithashtu mbeti i plagosur. Në atë kohë policia zyrtarisht e klasifikoi ngjarjen si pa autor, edhe pse kishte dyshime për Malkon. Për vrasjen e të riut në kërkim janë shpallur vëllezërit Leonard dhe Erlis Duka si dhe 6 persona të tjerë, ndërsa pas hekurave vijon të qëndroi vetëm Blendi Teta, i cili akuzohet se ka penguar zbardhjen e së vërtetës. Në një intervistë për A2 CNN, kandidatja e LDK-s për kryeministren në Kosovë, Vjosa Osmani, flet për prioritetet që do të kishte qeveria drejtuar prej saj. Osmani premton politika që ka në fokus qytetarët dhe kritikon qasjen e Haradinajt dhe Thaçit ndaj Serbisë. Vjosa Osmani, kandidatja e LDK-s për kryeministre, premton një ndryshim rrënjësor të politikbërjes në Kosovë, nëse pas zgjedhjeve të 6 tetorit do të bëhet e para grua kryeministre e vendit, ndërsa denoncon korrupsionin që sipas saj shënjoi administratën paraprake. Në intervistën për gazetaren Alba Alishani të A2 CNN, Osmani premton politika që ka në fokus kapitalin njerëzor. Nga një qeverisje e cila më shumë investon, si që kemi parë këto vite në asfalt dhe në autostrada, shumë prej tyre të përshkuara edhe me aferat të shumta korruptive, në një qeveri e cila investimin kryesor e ka në njerëzit e saj, pra investim në kapitalin njerëzor që nënkupton kujdes esencial për arsim, shëndetësi dhe punësim të tërime. E pyetur mbi qasjen që do të ketë LDK dhe ajo vetë ndaj çështjes së ndryshimit të kufive, Osmani tregohet kategorike dhe sqaron se paprekshmëria e territorit është pika kryesore e platformës së partisë lidhur me dialogun Kosovë-Serbi. Absolutisht kemi një dakordsi të plotë dhe kjo ka ndodhur edhe para nominimit tim si kryeministre, si kandidate për kryeministre nga ana e LDK-s, sepse ne si Këshilli i Përgjithshëm i LDK-s, që është organi kryesor vendimmarrës ekzekutiv, kemi ndërtuar platformën tonë lidhur me dialogun Kosovë-Serbi dhe pika e parë aty është paprekshmëria e kufive, e sovranitetit shtetëror dhe rregullimit të brendshëm të Kosovës. Osmani kritikon qasjen e qeverisë së mëparshme lidhur me dialogun me Serbinë dhe dënon atë që e quan mungesë të përgjegjësisë nga ana e Haradinajt për t'ia lënë në dorë dialogun Thaçit. Përgjithësi kushtetuese e qeverisë që ta udhëheq dialogun dhe çfarë ka ndodhur në mandatin e kaluar, për fat të keq është një ikje nga përgjegjësia e zotit Haradinaj, i cili çështjen esenciale të mbrojtjes së interesave shtetërore në raport me Serbinë ja la në duar një njeriu totalisht të papërgjegjshëm në këtë fushë. Kandidatja e LDK-s për kryeministre premton se nëse do të marrë frerët e vendit, Kosova do të përfaqësohet nga njerëz të pashantazhueshëm në tryezën e bisedimeve, të cilët do të mbrojnë interesat e vendit me fuqinë e argumentit dhe do t'i kthejnë dialogut dimensionin human. $6 milion është fondi që ka miratuar qeveria shqiptare për të prekurit nga tërmeti, por asnjë pagesë nuk do t'jepet në dorë. Mes vendimeve të qeverisë është edhe polica e sigurimit e detyruar për kompanitë e ndërtimit. Mbledhja e qeverisë këtë të mërkur kishte në fokus situatën post-tërmet të 21 shtatorit. Kryeministri Edi Rama njoftoi se qeveria ka gati skemën e re të sigurimit të banesave, që do të jetë detyrueshme për një kontratë 10 vjeçare. Kush nuk e zbaton, shkon përpara drejtësisë. Nuk do t'jepet më leje ndërtimi pa policën e sigurimit. Policën e sigurimit që duhet ta disponojnë qysh në fillim arkitektët dhe grupet e projektimit. Për të mbuluar dëmet e tërmetit, ekzekutivi ka marrë nga rezervat e shtetit një fond prej $6 milion, por që gjithsesi nuk është i mjaftueshëm për të përballuar të gjithë situatën. Megjithatë, askush nga të prekurit e tërmetit nuk do të marrë në dorë asnjë qindark, paralajmëroi shefi i qeverisë. Ne atyre që kanë humbur shtëpinë do t'ju bëjmë shtëpinë. Lojra me lek në përduar nuk do ketë. Kush ka humbur shtëpinë do të marrë shtëpinë.
Ndërkaq, OSHE dhe ujësielca do të marrin vendime për të zëruar detyrimin e familjeve të dëmtuara nga tërmeti, që janë në kushte pabanueshmërie. Përdorimi i plastikës do të quhet vepër penale. Kjo nismë marrë nga qeveria shqiptare për të eliminuar përdorimin e plastikës në shërbimet e përditshme, do të synojë të dënojë edhe personat që e përdorin atë. Qershori i vitit të ardhshëm do të synohet ta rendisë vendin tonë si vendin e parë në Europë që nuk do të përdorë më plastikën. Kjo është nisma ambicioze e qeverisë shqiptare, e cila për të arritur këtë synim pritet të ndryshojë dhe ta shpërthojë ligjin, të cilët do të dënojnë edhe personat që i përdorin, përveç subjekteve që i prodhojnë apo që mund të tregtojnë plastikën. Këtë fakt e ka bërë të ditur vetë Ministri i Mjedisit dhe Turizmit Blendi Klosi gjatë një takimi me drejtuesit e bashkive të qarkut të Elbasanit. 1 qershor i vitit 2020 është një datë të cilën ne do tentojmë ta miratojmë edhe në parlament nëpërmjet ndryshimit të ligjit përkatës, që do të jetë dita ku Shqipëria të jetë pa qese plastike. Pra pa qese plastike që prodhohen, që tregtohen, që importohen dhe që përdoren. Dhe penalizohen edhe ata që i përdorin, jo vetëm ata që bëjnë tregtin, prodhimin apo qarkullimin e tyre, por dhe ata që i përdorin. Pra na duhet një ndërgjegjësim shumë i madh publik që përdorimi i qeseve plastike të jetë vepër penale. Ndërkohë drejtuesit e bashkive të vogla të qarkut të Elbasanit kanë kërkuar subvencionim nga qeveria për të mbuluar transportin e mbjeteve urbane nga vend grumbullimet drejt inceneratorit që është ndërtuar në Elbasan, si dhe ashpërsimin e gjobave ndaj docëve të mjedisit. Agjencia Shtetërore e Kadastrës dhe Aluizni në Durrës janë 2 institucionet që janë kthyer në një shqetësim për qytetarët të cilët janë të detyruar të kërkojnë shërbime në këto zyra. Në lidhje me ankesat ka nisur një hetim edhe prokuroria e Durrësit. Hetimet e prokurorisë së Durrësit mbi abuzimet dhe shpërdorimet e detyrës nga ana e zyrtarëve të Agjencisë Shtetërore të Kadastrës dhe Aluiznit kanë shtuar edhe më tej kaosin në funksionimin e këtyre institucioneve në qytetin bregdetar. Kaos i cili për hir të së vërtetës ekzistonte edhe më parë. Qytetarët ankohen se sorollaten der më der pa marrë shërbimin e merituar, ose pa i kthyer asnjë përgjigje lidhur me atë çfarë ju duhet në këto zyra. Shërbimi zero fare atje, s'ka se të gënjejnë të mashtrojnë atje. Ishim ka luizmi atje, kush e disa herë kanë vajtur atje atje. Kush e disa herë. Hajde se u bashkuan, erdhëm këtu edhe këtu prapa e njëjta situatë atje. Shërbimin merr. Të merr shërbimi. Nuk përgjigjet asnjëri në botë. Kam bë aplikimin të luizmi ka 6 muaj. Dhe ala dhe sot e s'kam marrë asnjë përgjigje për të çiftë. 4 herë kanë kërku të njëjtën gjë. Problemi është se më shumë i mi lodh me bë letrat asaj shtëpie se sa me ndërtuar shtëpi. Fizikisht shtëpia ka hangër shumë punë, por kjo na çmendi, ka trunt na kalon pa mend kjo lloj sorollatje, kjo lloj papërgjegjësmërie. Ai person që kësaj radhe të jep një përgjigje, radhën tjetër nuk të njeh më, nuk din kur gjë, nuk përgjigjet për asnjë, sikurse është punës hipoteke fare, pastaj në fund thotë e pas mi hum ne certifikatën tate, po tani zamet shko bëj në një noteri, sikur e ke hum ti. Ankesat e këtyre qytetarëve dhe problematikat të tjera, kryesisht me pronat në Bregdet, është objekti një hetimi të gjerë të prokurorisë së Durrësit, e cila ka urdhëruar arrestimin e drejtuesve të Aluiznit dhe Kadastrës së këtij qyteti. Jemi sërish në Ditari në orës 19 këtu në A2CNN, do të flasim për të tjera zhvillime. Bankat mbështesin financimin e projekteve të partneritetit publik-privat vetëm në rast se plotësohen të gjitha kriteret e nevojshme. Ka qenë ky shpjegimi që ka bërë guvernatori i Bankës së Shqipërisë Gent Sejko pas letrës publike të kryetarit të Partisë Demokratike Lulzim Basha, nëpërmjet së cilës ai kërkonte sistemit bankar që të mos financonte PPP-t. Ne si Bankë Shqipërie, bazuar në standardet më të mira ndërkombëtare, kemi hartuar dhe miratuar rregulloret tona, të cilat rregullojnë aktivitetin e bankave në nivelit 2 në lidhje me riskun e kreditimit, dhe këtu bien dhe kriteret e riskut të projekteve të mëdha. Njëkohësisht nga ana e tyre bankat vetë kanë kërkesat e tyre dhe kufizimet e tyre për miratimin e këtyre projekteve. Dhe sigurisht që në rast se do të ketë projekte të cilat do t'i plotësojnë kriteret, pra këto kritere që unë po flas, do të jenë të financueshme nga ana e bankave. Ka dhe një kufizim tjetër që këto projekte për cilat ne flasin përfaqësojnë vlera të mëdha, vlera të cilat e ka të vështirë një bankë vetme për t'i mbështetur, dhe kjo do të kërkonte sindikat ose do të kërkonte bashkimin e disa bankave për të arritur për të mbështetur një projekt caktuar. Kjo
nga pikpamja burokratike e vështirëson dhe më shumë miratimin e këtyre rasteve, pasi kërkon harmonizimin dhe koordinimin e disa komiteteve të ndryshme, të bankave të ndryshme, për të ecur në financimin e një projekti të caktuar. Ministria e Financave i konsideron të papërfillshme kostot që biznesi do të paguajë për llogaritë bankare që do të hapë dhe do të përdorë në vazhdimsi për çdo transakcion që do të kryejë me shtetin apo edhe me kompani të tjera. Drejtori politikave fiskale në Ministrinë e Financave Niko Lera shpjegon se bizneset e vogla me xhiro nga 0 deri në 2 milion lekë në vit janë të përjashtuara nga ky detyrim. Ministria e Financave ka dhënë detajet e reja lidhur me fiskalizimin, që është njoftuar se do të fillojë si projekt pilot nga ky muaj. Hallk i gjithë procesit është edhe hapja llogarive bankare për bizneset me xhiro mbi 2 milion lekë në vit, me qëllim evidentimin e të gjitha transaksioneve, një proces që do të ketë kosto, por që konsiderohen të papërfillshme nga zyrtarët e dikasterit të financave. Nuk e shoh problematike që një biznes që realizon 50 milion qarkullim në vit, të ketë llogari likuiduese. Bile është e çuditshme që mos ketë llogari likuiduese. Në këtë kuptim unë nuk e shoh si pengesë, as si problem madhor, koston e hapjes apo të mirëmbajtjes së kësaj llogarie. Rreth 60.000 biznese që realizojnë një xhiro vjetore nga 0 deri në 2 milion lekë dhe që konsiderohen edhe më të voglat, janë të përjashtuara nga detyrimi për hapjen e llogarive bankare, por kjo vetëm për momentin, pasi fazat e tjera të fiskalizimit parashikojnë gjithashtu futjen e tyre në skem nëpërmjet çeljes së llogarive bankare. Nesër, vitin tjetër, më vonë, do lindë e domosdoshme, e nevojshme që edhe grupet e tjera të biznesit që janë poshtë i pragut të kenë llogari likuiduese. Unë nuk po them që është në planin e këtij muaji, në planin, por tendenca dhe e ardhmja kërkon që çdo kush të ketë llogari bankare. Çdo biznes të operojë në mënyrë të rregullt dhe të formalizuar. Ministria e Financave kishte përcaktuar fundin e shtatorit si afatin për të bërë publike kosto totale që do t'i kushtojnë biznesit për deklarimet online. Megjithatë, nuk ka ende një shifër zyrtare nga ky institucion. Mira punonjës të sektorit privat mbushën rrugët e Athinës për të protestuar kundër reformave të propozuara nga qeveria e Mitsotakis në sektorin e punës. Po kthehemi në kushtet mesjetare, tha një manifestues përgjatë grevës që paralizoi edhe transportin publik. Mbani duart lart sindikatave. Kjo ishte thirrja e punonjësve të sektorit privat në Greqi, të cilët bojkotuan vendet e punës për të protestuar kundër reformave të planifikuara nga qeveria konservatore. Sipas tyre, ato do të dobësojnë sindikatat dhe do të kufizojnë të drejtën e protestës. Mira vetë morën pjesë në marshimin e dytë të këtij lloji në rrugët e Athinës. Anijet qëndruan të ankoruara në port dhe transporti publik u bllokua si pasojë e grevës 24 orëshe. Ata nuk duhet të përzihen me sindikatat. Sindikatat kanë lirinë për të cilën ne kemi luftuar për vite të tëra. Reformat e propozuara kanë dështuar në përbot. Me masat që gjenden në projekt ligj, ne kthehemi në kushtet mesjetare për punonjësit. Punonjësit e sektorit publik morën pjesë në një grevë të ngjashme kundër reformave javën e kaluar dhe braktisën vendet e punës për disa orë gjatë së mërkurës. Qeveria e kryeministrit Kyriakos Mitsotakis planifikon të ndryshojë disa prej rregullave se si do të shpallen protestat, do të lejojë ndryshime në ujditë kolektive për pagat dhe do të krijojë një regjistër për sindikatat. Qeveria e zgjedhur në muajin korrik me premtimin për të stimuluar rritjen ka thënë se propozimet synojnë ta bëjnë vendimmarrjen mbi aksionin industrial më gjithëpërfshirëse, por sindikatat besojnë se reformat nuk do të ndihmojnë në reduktimin e papunësisë, e cila me një nivel prej 17% është më e larta në Eurozonë. Projekt ligji pritet të votohet këtë muaj. Presidenti rus Vladimir Putin njihet për shakat e tij pa krip dhe një të tillë ka bërë së fundmi. Shefi i Kremlinit u tall me krizën politike në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, duke thënë se Rusia do të ndërhyjë në zgjedhjet presidenciale të 2020-s. Presidenti i Rusisë Vladimir Putin tallet me krizën politike të Shteteve të Bashkuara. I pyetur lidhur me shqetësimet nëse Moska edhe këtë herë do të përzihet në zgjedhjet presidenciale amerikane të 2020-s, ai u përgjigj. Po ju tregoj një sekret. Po, pa dyshim që do ta bëjmë në mënyrë që ju të kënaqeni, por vetëm mos i thoni njeriu.
Только вы никому не говорите. Shefi i Kremlinit shtoi mëtej se këto dëshime janë qesharake dhe sipas tij nuk është dhënë asnjë provë konkrete që lidhin Rusinë me ndërhyrjen e zgjedhjeve të kaluara. Megjithatë, raportet e inteligjencës amerikane treguan të kundërtën dhe nënvizuan se Moska bëri një fushat të ashpër në internet me lajme false dhe mënyra të tjera për të favorizuar kandidatin Donald Trump. Gjatë fjalës së tij në forumin ekonomik të Moskës, Putin u shpreh i gatshëm të punojë me çdo president që mund të zgjidhet në Shtetet e Bashkuara. Gjithashtu theksoi se Rusia duhet të merret me zgjidhjen e problemeve të saj të brendshme dhe nuk ka kohë të merret me problemet e vendeve të tjera. Putin komentoi edhe skandalin e telefonatës së presidentit amerikan me liderin e Ukrainës dhe kërkoi që shtëpia e bardhë të publikojë detajet të bisedës së tij me Trump në takimin e Helsinkit. Mirë, do të flasim për sportin tani. Pas derbit midis Tiranës dhe Partizanit, Komisioni i Disiplinës mori masa të forta ndaj atyre që u cilësuan si shkaktar të skenave të dhunës në stadiumin Selman Stermasi të dielën që lan pas. Do të zhvillojmë për këtë një bisedë me kolegun Erald Kordeli. Erald, mi mbrëma, vendimi pa precedent nga disiplina në lidhje me dhunën në derbi, apo jo? Vendimi pa precedent Arlind edhe për faktin sepse tani më dënohen me emër dhe mbi emër edhe tifozët. Deri më tani kishte ndodhur që Komisioni i Disiplinës të dënonte lojtar, të dënonte zyrtar klubesh, por asnjëherë më parë nuk ishin dënuar për të mos qenë të pranishëm përjet në stadiumet tifozët. Kjo ndodhi për herë të parë dhe mbi të gjitha ndodhi edhe bazuar tek ato që janë edhe ndryshimet ligjore për sportin, të cilat janë përfshirë së fundmi në kodin penal. Ne mund të shohim kronikën për të kuptuar në mënyrë më të zgjeruar vendimet e Komisionit të Disiplinës në Federatën Shqiptare të Futbollit dhe të rikthehemi më pas. Ngjarjet skandaloze në derbin e kryeqytetit dhe dhuna që rrezikoi të shndrojnë në tragjedi kanë sjellë një vendim të paprecedent nga Komisioni i Disiplinës në Federatën e Futbollit. 8 tifozë të Tiranës janë përjashtuar përjet nga stadiumi. Me emër dhe mbi emër të gjithë këtyre mbështetësve u mohohet hyrja në çdo impjant ku organizohen aktivitete futbollistike. Kjo është hera e parë në vend që merret një masë e tillë. Disiplina përdori dorën e hekurt për tifozët që kanë bërë shkelje të rënda në pritje të dënimeve penale nga policia pas ndryshimeve të reja ligjore. Mjaft i rëndësishëm është edhe fakti se të gjithë huliganët e përfshirë në sherin masiv për parandeshjes janë identifikuar nëpërmjet pamjeve filmike dhe kamerave të sigurisë së stadiumit. Një metodë e cila mund të përdoret në çdo rast të ngjashëm dhe që do t'i vinë në ndihmë edhe policisë së shtetit. Disiplina vendosi gjithashtu edhe mbylljen e pjesëshme të stadiumit Selman Stermasi deri në fund të sezonit. Dënimi ndalon edhe hyrjen në impjant të grupimit Ultras Capital Crew për dështim në përmbushjen e përgjegjësive si klub organizator dhe për sjelljen e gabuar të tifozëve, ku përfshihen edhe parullat provokuese. Tirana u dënua me 4 ndeshje pas spektator. Megjithatë, dënimi është me kusht, me klubin Bardhe Blu që do të shlyejë vetëm gjysmën. Me 2 ndeshje pa tifozë dënua edhe klubi i Partizanit, pasi edhe tifozët e kuq janë cilësuar përgjegjës për dhunën në derbi. Erald, përmendim pak edhe ligjin, flasim pak për ligjin, çfarë parashikon ai në raste të tilla? Sa dënohen tifozët? Në javën e fundit të muajit shtator është ndryshuar edhe ligji për sa i takon mbi të gjitha dhunës në aktivitetet sportive, duke filluar nga pjesa e ligjit bëhet fjalë për nenin 274 fraksion B, duke filluar nga hyrja në fush në momentin kur ka aktivitete sportive, dënimi varion nga 50.000 deri në 100.000 lekë të reja gjob, ndërkohë që nëse këta tifozë të cilët hynë në fush bëhen shkaktar për ndërprerjen e aktivitetit sportiv, dënimi varion më pas nga gjoba deri në 3 muaj burg, edhe më të rënda masat që do të merren për tifozët të cilët hedhin sende të forta në fushën e lojës, përdorin mjete piroteknike apo hedhin flakadan, ashtu siç ndodhi në rastin e derbit. Në këtë moment ligji parashikon dënim nga 3 deri në 6, nga 6 muaj burg deri në 3 vjet, më fal Arlind. Ky është ligji, deri në 3 vjet është maksimumi i dënimit. Po, ndërkohë, si do të jetë në vijim, si do të vazhdojë betejë ndaj dhunës, Erald? Betejë ndaj dhunës tani më ka nisur. Ky ishte rasti i parë, ky ishte një precedent që u vendos pas ngjarjeve në derbi, të cilat rrezikuan edhe jetën dhe shëndetin e tifozëve, nëse plani
Sipas policisë, plani i grupimit Ultras Bardh dhe Blu do të ishte vënë në zbatim, atëherë do të rrezikohej seriozisht shëndeti dhe jeta e këtyre tifozëve. Tani më Federata Shqiptare e Futbollit ka njoftuar se prej datës 6 tetor, kur ligji do të hyjë zyrtarisht në fuqi, përpos këtyre 8 personave të cilëve i është ndaluar përjet hyrja në stadiume, listës do të shtohen edhe emra të tjerë për persona me rrezikshmëri të lartë apo që shkaktojnë probleme në aktivitete sportive që do të identifikohen nga policia dhe më pas do të vijë e njëjta masë, pra të gjitha këto masa që kanë marrë qeveria, policia, gjithashtu edhe Federata Shqiptare e Futbollit do të vazhdojnë të zgjerohen me shpresën se nuk do të kemi më ngjarje të tilla dhe episode të tilla dhune në stadiumet shqiptare. Po deri tani a ka patur reagime pas vendimit deri në momentin që flasim Erald? Ka patur reagime nga drejtuesi më i lartë i Tiranës, presidenti Refik Halili, i cili e quajti të drejtë dënimin, gjithashtu ka reaguar edhe trajneri Ardian Mema për kolegun Kristi Martiro. Vendimet kur merren, ato kanë gjithë dokumentacionin, pamjet e gjitha, janë edhe shumë kujdesshëm. Besoj se kanë parë dhe them që vendimi është i drejtë me atë që pam, më thonë, s'kemi të shtemi. Ne kena propozim, kena thënë edhe me shkresa zyrtare, që kërkojmë që mos të dënohet i gjithë stadiumi, sepse na duket e pa drejtë kjo, sepse kemi thënë disa herë që nuk mundemi do të për 5 apo 4 apo për 10 që të dënohet i gjithë tifozëria, po ja që rregullat janë rregulla. Ndoshta kjo është për të parë momenti që do dalë ligji, që duket se është me 4 ose me 8 tetor. Kjo besoj se do të rregullojë gjëra, besoj se edhe këto hekrat këtu do t'i largoj. Edhe njerëzit duhet të ndërgjegjësohen pak për pjesën e invadimit në fush apo gjëra kësaj natyre. Megjithatë i derbi ka bukuri edhe këto që ndodhen. Por duhet me pas kujdes, flas për sa i përket personave që të kenë shumë kujdes për sa i përket të futme të fush, sepse do është pjesa që tifozët kanë nevojë, pjesa më e rëndësishme e jona si klub. Ishim me Rald Kodhelin, unë e falenderoj për këtë bisedë dhe informacionet që përcoli. Fenomeni i dhunës në stadiumet çoi në vendime të ashpra të Komisionit Disiplinës në Federatën e Futbollit, përjashtime përjet nga stadiumi për tifozët. Do të mbetemi tek e njëjta temë, vendimet Komisionit Disiplinës nuk mundi t'i shpëtoj as zyrtari i klubit Kastrioti, Gazmet Vogli, i cili në ndeshjen e kategorisë parë kundër Egnatias tentoi të godiste njërin prej arbitrave të ndeshjes. Voglit i është ndaluar qëndrimi në stolin e skuadrës apo dhomat e zhveshjes për të gjithë sezonin futbollistik 2019-2020. Momenti i incidentit është filmuar nga një kamera amatore në shkallët e stadiumit të Krujës. Mirë, tani me Tanja Porjen do të marrim informacionet e fundit sa i takon motit. Mirëmbrëma të nderuar shikues, ta dy CNN, letnjimi kushtet e motit për orët në vim dhe ditën e nesme, në fakt edhe gjatë natës, pritet që reshjet të fuqizohen duke vajtur me intensitet mesatar dhe të lartë, kjo kryesisht në zonat veriore dhe në qendër dhe më pak reshje në zonat jugore të territorit. Kjo situatë do të vijojë deri nesër në orët e pasdites, ku reshjet paksohen gradualisht në zonat veriore dhe në qendër, por zhvendoset sistemi i vranësirave dhe reshjeve me intensitet mesatar dhe të lartë drejt zonave jugore të Shqipërisë. Në këto kushte, rritet rreziku i përmbytjeve, kjo kryesisht në zonat e ultërsirës perëndimore për gjatë gjithë ditës së nesërme. Temperaturat nuk ndryshojnë gjatë orëve të mëngjesit, por një rënje me 4 apo 5 gradë Celsius pritet në orët e mesditës, duke bërë që vlerat maksimale në rang territori të ulen deri në 16 gradë Celsius, kjo në zonat malore, por në 23 apo 24 gradë Celsius në zonat e ultërsirës perëndimore. Ndërkohë, kontinenti evropian nesër do të ketë kthjellime dhe vranësira të shpeshta, kjo në pjesën më të madhe të Europës, megjithatë nuk priten reshje, por zonat veriore. Dhe perëndimi do të jetë në dominimin e motit të kthjellët, ndërkohë që gjithë situata problematike e kushteve të motit për ditën e nesërme është fokusuar në mesdheun qendror, kryesisht në Ballkan dhe një pjesë e Europës lindore. Në këto zona do të kemi stuhi të fuqishme, rrebeshe, si edhe mundësi shumë të larta për përmbytje, kryesisht në brigjet perëndimore të Ballkanit. Për sa i përket temperaturave, ka një ulje të mëtejshme të temperaturave jo vetëm në veri dhe në qendër, por edhe një pjesë të madhe të Europës lindore.
Ndërkohë mbeten të larta temperaturat kryesisht në jugperëndim, por edhe në zonat perëndimore të kontinentit. Presim shumë shpejt çështje 2-3 ditësh, një tjetër stuhi tropikale t'i afrohet ishujve britanik. Ky është parashikimi i motit për ditën e nesërme këtu në A2 CNN. Bashkëmirupafshim. Mirë, me informacionet e përcjella nga Tanja Porja në mbrim në fund të ditarit orës 19. Përpara se të ndahemi, ju kujtoj edhe faqen tonë të internetit, aty do të gjeni zhvillimet e fundit nga vendi, rajoni dhe bota. Unë ju falenderoj për vëmendjen, bashkë natën e mirë. Unë jam Arlin Disa, ky është Ditari në A2 CNN. Për të parë të gjitha videot e Ditarit, klikoni subscribe.